Kohët kanë ndryshuar, por në vitet 1950-1960 të ishe i biri Rafael Dishnicës nuk ishte pak, a ishte një legende gjallë, një kampion boksi, që kishte shkëlqyer në Ballkan, që nga kohë e mbretërisa me Zogut, madje edhe para se të vinte në Shqipëri, kur ishte në Argentinë dhe në krejt Amerikën e Jugut ka shkëlqyer. Do të rriteshe në familjen e njeriut që themeloi e stërviti ekipin e parë të boksit në Shqipëri, nuk mund mos dashuroheshe me këtë sport. Ishim tre vëllezër dhe babai nuk na ndau, duke na stërvitur fort. Në asnjë rast nuk na këshilloi të mos merreshim me këtë sport. Në asnjë rast nuk na tha se mund të studionim për të gjetur rrugë të jetës përmes një tjetër zanati. Madje na stërviti qysh fëmijë me normat fizike që kryente edhe vetë. Kështu që në moshën 14 vjeçare, unë dhe im vëlla Ilia, 2 vjet më i madh në moshë, u futëm në një ekip të rinj që babai krijoi në Korçë. Këtu nisën edhe ëndrat tona. Kështu e nisë rrëfimin e tij, ish boksieri Dhori Grnjoti. Më 1959, Dhori dhe vëlla i tij shpallën kampion kombëtar në Spartakiadën e parë të Shqipërisë në Tiranë. Po kështu edhe në vitin 1960, Dhori zë vendin e parë në grup në kampionatin kombëtar të rinjve që zhvillohej po në Tiranë. Më në fund në vitin 1962, Dhori Grnjoti merr pjesë në kampionatin e të rriturve, i rrëzova të gjithë me noktau, por në finale me Daniel Vidën e famshëm për pak sa nuk e psova, më rrëzoi dy herë nokaut, në raundin e parë dhe në dytin, por të më kishtë rrëzuar edhe një herë tjetër, ndeshja fitohej automatikisht nga ai, pasi kështu ishin rregulla. Por në raundin e tretë u negodita fort dhe ai nuk u ngrit më. Arma më e fuqishme ishte përgatitja ime fizike. I mati ishte i mjeshtri vërtet. E nishtim nxehjen me ngadalë, por nuk vraponim në fush, asnjëherë, vetëm në përmalje gërgje. Kujtoj se për ditë merrnim sëpatat dhe çanim dru. Ishte një ushtrim që babait i pëlqente shumë. I binim sëpatës për rreth 30 minuta fort në trungje të mëdha. Nuk ishte ushtrim më të mirë për të forcuar shpatullat. Edhe pse në moshë të re, vetëm 20 vjeçar, boksieri nga Korça me disa shok e kishte menduar ndryshe ndërtimin e mtejm të jetës. Kishte vendosur të arratise jashtë vendit, ëndërronte të ndeshej me boksierin e famshëm Muhammed Aliu. Në vitin 1962, Dhori Grnjoti inkuadrohet në ekipin e boksit Beratit, pasi ai Korçës ishte në kategorinë e dytë. Në shtator të njëjtit vit në Durrës, në parku Nako Spiru, zhvilloi kampionati kategorisë parë. Ky kampionat do të njihte edhe shkëlqimin e pazakonshëm të fenomenit nga Korça, Dhori Grnjoti. I fiton këtu të gjitha ndeshjet kualifikuese, duke i rrëzuar kundërshtarët me nokaut, po thuaj se të gjithë që në raundin e parë. Në finale, korçari i frikshëm ka përballë Todi Jankun e famshëm të Dinamos, një kampion absolut kombëtar. Nuk kisha frikë asnjë qenie me dy këmbë të asaj peshe trupore të më dilte përpara, e ndjeja se kisha forcat shumbi edhe më të mirin në botë. Kështu, kur nga raundi i parë i ndeshjes finale kishin kaluar vetëm pak sekonda, kampioni Janku e shë vetëm për to. Qohet dhe pak qaste më pas, Grnjoti e shtrinë sërish për to. Dërhyn arbitri, sala qohet në këmbë. Arbitri, i cili më pas ka bërë autokritik, nisi të favorizoi dukshëm Jankun, unë e humba kontrollin dhe e shava, ndërsa ai më skualifikoi. Në këtë kohë sala doli jashtë kontrollit, Beratasit, por edhe dursakët, që bënin tifo për mua, u përleshën me tifozët Tiranës të Dinamos. Pati një rrahje masive. Kujtoj se atë natë policia prangosi një 200 vetë, po atë natë Dhori Grnjoti largohet për në Korçë. Kishte planet tjera, bashkë me disa shokë të ngushtë kishin për llogaritur të ratiseshin për në Greqi, ja që farë kujton boksieri pamëshëm. Ishim gjashtë vetë gjithsej, përfshi spionin që na shitit e sigurimi shtetit. Tre nga ne ishin boksierë, një prej cilve Andon Vanko, triherë kampion kombëtar. Na lanë sa shkuam deri në fshatin kufitar qytetit të Korçës, edhe këtu na arrestuan që të gjithë. Ishte data 1 tetor 1962, atëherë ishte një varfërie skajshme, sidomos pas prishjes me sovjetikët, por edhe sporti boksit kishte dhënë shenjat e para se do të mbyllej. Unë ndërroja që një ditë isha ndër më të mirë të botës, qoftë me anë të karierës jashtë vendit, ndërroja të ndeshesha me më të mirë të peshës time, me Argentinasin Carlo Manzoni dhe italiani Nino Benvenuti, që ishin respektivisht kampion dhe nën kampion bote. Këta ishin të peshës time, pra kjo ishte një nga ëndrat që më shtynte të kapërceja kufirin, ndërsa ideja e ndeshjes me Muhammed Ali
duhet këtë që një shpikje sigurimit shtetit, me sa duket ata donin që të justifikonin opinion arratisjen e sportistëve dhe në këtë rastimen, por më tepër nuk donin që arratisja ime dhe tjerëve të interpretohej për arsye ekonomike, por të dilte se kishte qenë për shkak të sportit. Nga Tirana më çuan në burgun e Burelit, pas 6 muajsh në hetuesi, Dhori Grinjoti dënohet me 14 janar 1963 me 18 vjet heqje lirie për krimin e tradhtisë në Jadheu në formën e arratisjes si shtetit. Kujto që gjatë muajve të parë në burg kam bërë një analizë të gjithë jetës time. Isha në formën më të mirë sportive, në kulmin e moshës dhe të forcës. Më ishte bërë fikse në tru se isha në gjendje të rrezikshme për tokë edhe më të mirin e botës. Kujtova me dhimbje timat që nuk kishte asnjë dieni për veprimet e mia dhe të them të vërtet nuk ndjeva keq, por fatmirësisht te njeriu shpresa vdes e fundit. Isha në burgun e Burelit, bashkë me Ademalçin, Sazan Hadrin dhe një intelektual bëm planin e shpërthimit të burgut Burelit. Para nesh nuk kishte guxuar askush, por edhe pas nesh askush nuk e provoi. Por në momentin e fundit, intelektuali ishte tërhequr, kur kishte mësuar se nuk bëj fjalë për arratisje me anë të një tuneli, por për largim duke përdorur forcën. Kishte edhe spiun mes nesh, dhe unë jam i bindur se sigurimi kishte dieni për këtë arratisje. E priste që të ndodhte, vetëm se katë ngjarë që nuk dinte kohën se kur do të ndodhte. Si pas planit të bërën parë, ne sulmuam oficerin e rojes dhe dy policë në orën 9 të mbrëmjes, kur bëhej apeli. I goditëm me grushta sa i lam pandjenja, u lidhëm gojnë dhe u morëm qelsat. Me ndimën e tyre hapëm derën që të nxirte në ajrim, dhe prej këndej, duke unë gjitur në përhekurat e dritareve, hipëm taracë, por rojet në taluan dhe hapën me njëherë zjarë. Sazan Hadri u vra në vend, dërsa unë dhe Ademi vazhduam në përplumba. Arritëm të kapërcenim telat me gjëmba të dy rrëthimeve dhe dollëm kodrave. Kujtoj se si u dha alarmi dhe se gjithandej na rrethuan njerëz të armatosur, përfshi ata të forcave vullnetare. Në qiell u ngrit një helikopter që na kërkonte me projektor, duke na bërë tabel qitje sa herë që arrinte të na diktonte. Unë ndrenda gjithsej 30 minuta. Gjatë gjithë kohës dëgjoja plumbat që mbinin pranë dhe që më shponin, por nuk i ndjeja sepse isha i ngrohtë. Dikur humbje gjakut më rrëzoi për tokë, u bllokova. I pari që u afrua ishte qeni i kërkimit. Pastaj ndjeva zhurma njerëz. Kisha marrë 6 plumba në kokë, në shpatull, 2 ni dhe 2 në njërën këmbë, por vazhdoja të isha gjallë dhe i fortë. Pa ndodhur asnjë ndim mjekësore më lidhën, dy duart dhe në hoqën zvarë si të kryqëzuar, në obor pashku fom në Sazan Hadrit të shpuar nga 70 plumba. Më vonë mësova edhe për fatin e Ademalçit. Ai kishte rezistuar edhe 30 minuta më shumë se unë, e kishin zënë në kodrat e macukullit. Pasim pare kishim plagosur në shpatull. Kështu e përshkruan jetën e boksierit të famshëm, autori Bandjush Saro, të cilit ju referova. Pasi vuajti plot 20 vjet burg në vitin 1987, Dhori Grinjoti lihet i lirë. Ëndrat e tij vrau diktatura. Pas vdekjes trupin e tij e sollën në Adhe, sepse ky ishte amaneti i tij. Faleminderit.